U bën bashk në Tërnov në manifestimin tradicional Tërnova Feston, viti 4 i këtij organizimi që ktheu në fshat qindra tërnovar. Manifestimi erdhi përmes shoqatës Tërnova e themeluar nga mërgjimtarët e fshatit. Në Tërnovën e Isfazliut u kënduan sërish këngë folklorike, u luajtën vallet e vjetra shipe e lojrat popullore. Sekretari i përgjithshëm i shoqatës Tërnova Elbash Abazi tha se qëllimi i këtij takimi është të ruajmë traditën dhe të afrohemi njëri me tjetrin. Shtoi se si vjet organizimi ka qenë mbi pritshmëritë e tyre dhe me më shumë mysafir se vitet e kaluara. Ishi edhe ju dëshmitar dhe gjithë këto prezente të cilët na kanë madhështu si Tërnova, si po ashtu edhe fshatrat për rreth Tërnovës nga Gosivari dhe Shaban Tërsena, Pelivani i shekullit 20 që e madhështoi dhe e zbukuroi këtë fest. Këtë vit ka qenë festa edhe më e madhe prej viteve tjera të cilët fshati Tërnov, banorët të cilët e kanë prejardhjen prej fshati Tërnov, gjithmonë e kanë përkrah dhe e përkrahin masovikisht së cilën vit e më tepër. Dhe një falemderim veçantë organizat antarët e kryesisë shoqatës Tërnova, të cilët ata mërgjimtar që janë kontribusit e këti manifestimi dhe gjithmonë janë krahapur, janë të gatshëm për gjithçka. Një falënderim veçantë për mërgatën nga fshati Tërnov. Në festën në Tërnov mori pjesë edhe kampioni olimpik në mundje Shaban Tërstena, i cili nga organizatori u dekorua me minjoje. Ai tha se ka pranuar shumë minjoje, por kjo nga Tërnova e që vjen si shtanga populli është e veçantë. Përshëndes të gjithëve juve këtu dhe një përshëndetje special për të gjithë mërgjimtarët diasporës që kanë ardhur nga 5 kontinentet e botës për të qenë këtu pjesëmarrë në këtë festën e juve. Po ashtu edhe një falënderim që ju që më bënë të ftesë të jam edhe unë këtu si një kampion olimpik, si një sportist i shekullit. Që të jam këtu bashkë me ju të feston, Tërnova feston. Është krenari edhe për mu të ndërruar të praninshëm. Dikur para 38 vite, ki fshati juve në kohat e më të vështira organizojke lolloj darsma, sënete me mundje popullore që qëtën në gjunë Shqipe, mundje Pelivan. Tash këtu jam mas 38 vite. Me të vërtet dijem krenar se ki fshati juve të ndruar të pranishëm vlezë dhe motra duhet të jeni krenar në kohat më të vështira, në kohën e sistemit kur keni qenë të shtipët, keni ruajtën me fanatizëm krenarin e kombit shqiptar, keni ruajtën gjuhën, kulturën edhe flamurin që sot tash po valon në çdo cep e fshati ju flamurin ku që zep. Duhet të jeni krenar. Për ju gjemë e vajzda të reja, do t'jeni krenar me prindit e juve, me babalarët e juve që e rujtën këtë traditën që tash po festoni bashkarisht. Prandaj, të vazhdoni të ndruar të pranishëm. Koha nuk është skur në ata koha të sistemit. Tash të vazhdoni, mos e leni të
kjo manifestim të zhduket për pak vite. Se ne shqiptarët, çdo herë kemi marrë iniciativa, po mas disa viteve është zhduk. Prandaj ju kisha lutur për hatër generacionit të ri, për hatër këtina fëmijëve të vazhdoni këtë generacion, të vazhdoni të festoni bashkarisht këtë manifestim, fshati juve të Trenova vazhdon. Këtu mora pak përpara një lëm, këtu kanë lindur edhe sportistat. Kanë lindur sportista këtu që është para meje, është kampion evropian për kadet. Vlazërit, Pazdivo, pashtu kanë qenë sportista. Kanë lindur edhe trimat shqiptar për fatë mirë. Ata dhanë jetën për juve, për këtë lari, për liri, për këtë flamur. E dhanë jetën familja Fazlio, edhe ju lumë të gjithve ju që e keni bo përmendorën ti herojt e juve që ka dhonë jetër për këtë lirinë. Ta është të ndëruar, vlasën, shqiptarë, do të them disa për këtë mirë njoja këtë shproblem. Une, si një sportist shqiptar, të gjithë mirë njoja të botës, në 5 kontinentat të botës, i ko morë mirë njoja të matë më dhoja në planetë. Kur flasë mirë njoja të ma të mdojnë në planetin, duke fillu nga ai sistemi dikur shumë i Jugoslavis në Balkan, Evropë e në gjithë botën jam une që i morë mirënjohet, po këta mirënjohet që i marë une, këta mirënjohet modest, por në shpyrtin tim gjithë morën a i kanë vlerën ma të madhe të ndorar pranishëm. A i dini pëse? Pëse ki mirënjohet del ka popli, ka zemre popli tim. Manifestimi është mbyllur me lojra tradicionale. Fillimisht garuesit nga Trnova, Padalishti, Strajani, Sërmnova e Simnica sfiduan vetën në vrapim, ku më i miri doli Sheza Fazliu nga fshati Trnov. Në tre hapësh fitoi Alin Çabani nga Simnica, ndërsa në treqen me litar fitues doli grupi nga Trnova. Gara në rrëzuarjen e dorës duroi spektakël të vërtet. Vendin e parë zuri Rian Fazliu nga Trnova, për të cilin organizatori ndau një dash, ndërsa përfituesit e garave të tjera u ndan kupa. Për pjesëmarrësit në manifestim u përgatit edhe një drek festive, kësaj radhe me gatime tradicionale shqiptare, flinë saq, petula, pite bukmisri, bagërdar me kose gjathë dheqë.